Njoftim mortor, djemt, Antoni dhe Leoni me familje, dhe mbar farefisi Nikolaj, lajmërojnë mbar komunitetin shqiptar se ndroi jetë lek gjoku Nikolaj në moshën 72 vjeçare. Kushëllimet për të ndjerin pranohen ditën e diel në 14 qershor në Funeral Home Vujçe Kalkatera në 25 mile dhe Van Dyke prej orës 2 të pasdites deri në orën 9 të mbrëmjes. Mesha e shenjtë do të celebrohet ditën e ënë, me 15 qershor 2020 në kishën e Shënpalit në Rochester Hills në orën 10 të mëngjesit. Varrimi do të bëhet pas meshës në varrezat Guardian Angel Cemetery në Rochester Hills. Shpirti ti pushoft në paqë.